Ka ardhur koha që njerëzit sot të njohin të vërtetën, rrugën dhe jetën. Nuk po e shikoni, çfarë po ndodh? Kohët e fundit thot fjala e Perëndis. Do ndalohet martesa, si do ndalohet martesa, ç'kuptim? Dhe nga kush? Si të ndalohet dhe nga kush? Kush nuk e do martesën? Satani me shërbëtorët e tij. Dhe si do ta kalojë ai këtë gjë? Duke votuar në parlament dhe duke vullosur, do ta shkatërrojë martesën. Dhe kjo është frym satanik, është mësim satanik që do jepet kut edhe të fëmijët tanë nesër, në rast se neve nuk qëndrojmë sot për të vërtetën. Çu do jepet? Prindri 1, prindri 2. Është demokraci thot tjetri, unë bëj çfarë do dua. Ai thot do të shqiptoj fjalë kundra shumë të lartit dhe do të mendoj të ndryshoj kohërat dhe ligjin. Kohët e fundit thot, do ndryshoj kohërat, do ndryshoj ligjen. Do futet me stimbulim, do thoj që shkoj, jemi demokraci tani. Është e drejta e njeriut. Po kur vjen puna tek Jezusi, pse nuk është e drejta? Pse? Pse e kundërshtojnë Jezusin? Për çfarë arsye? Dhe shko çfarë do ndodhi? Do ndryshoj ligjin thot. Do ndryshoj kohërat. Po tani jemi demokraci. Tani ndryshuan kohërat. Tani s'ka problem. Të gjithë kështu bëjnë. Edhe ku bëhet tjetri vetvrasje thua, po pse bëri vetvrasjen ky? Ç'a pati ky? Kishte depresion. Iku njëri me depresion. Iku 2 me depresion, ikën 3 me depresion. Jo çka ka bërë djalli. Pse duhet të ketë një njeri depresion? Për çfarë arsye? Pse njeriu nuk duhet të jetojë lirë? Duhet të shërbej Perëndis. Duhet apo s'duhet? Duhet. Po i kanë vënë emra. Ky ka depresion, ky ka ankth, ky ka sëmundje toke, po janë frymra të ndyra. Është errësira dhe errësira nuk mund të luftohet përveç se me fjalën e Perëndis.